E ekuilimet e nasat, e zbulimet, e kërkimet e vazhdushme që i bëjnë ata, ende nuk e kemi një shqiptar, fatkeqësisht. Çfarë do të thonë mikrofonin pas kam dalë. Nuk e kemi një shqiptar, po e them që është pjesë e ekipit të nasas, mirë po, e kemi një shqiptar që ndoshta mund të jetë një banor I Marsit apo jo, kështu të paktën, si më thonë, nëse I referohemi kërkesës që ai ka bërë dhe aprovimit të asaj kërkese, tashmë janë 100.000 banorët e parë që potencialisht, nëse, si më thonë, konstatohet se ka jetë në Mars, do të shkojnë edhe ta si më thonë, ta provojnë jetën atje. Në mesin e tyre është edhe një djalë 19-vjeçar me origjinë nga Prishtina, shqiptar I Kosovës, por që ka lindur edhe jeton në Holandë, është fjala për Bennet Nurën, një student që ne e kemi tashmë në komunikim të drejtë për drejtë dhe do të flasim për këtë idenë e tij edhe guximin e tij e vullnetin e tij të madh për me provu një aventurë si kjo. Mirëmëngjesi Bennet. Përshëndetje Bennet. Mirëmëngjesi nga Prishtina. Bennet pyetja. Mirë, ti? Mirë je? Shumë mirë, po. Pyetja e parë tash përveç qyshje mërgjimtarëve ton I bëhet ama mirë këtu atje, po Ose menohet që me pyt kur kime ardhë, po. Ose kur kime ardhë. A, po. Sa kime nejtë, kur kime shku. Së në Kosovë. Po. Jo në Mars, jo një jarë. Njëherë Mars, jo prit njëherë. Mosunis për Mars, në njëherë. A, në Mars. Njerës po mendojnë që mena 5 dhe 10 vjetë njerës dhe parë mujnë me shku në Mars. Do më thonë, po, në mujnë me shku një për 100.000 e parë si mujnë me shku që atë. Shumë mirë, e nga të lindi ty ideja, Bennet, për të aplikuar që të bësh njëri ndër banorët e parë të planetit Mars? Unë që dhe këmë për cilë, shumë lajme në universitet e planetëve dhe kajtë dhe gjithë ditë jo me në website e NASA-s edhe njëherë këmë qatë konkursi edhe veç këmë duke me vonë bak informata, emrin, sa këmë jetë, ku për jetoj, edhe Fitu, po. Po, Bennet, si aplikove ti se, dhe më thonë, tash je shumë gjallë I ri, 19 vjeç, veç, po ti kur ke apliku, I ke pas, sa vjet I ke pas, para sa ve ke apliku? Para një vjet, para një vjet, para se raketa u një, që të pas 5. Të regom, sinqerisht, a e bone tin za prindve këtë puna? Garant. A, garant që po. A e bone fshetë asë përgjë? Jo, unë e vetë. Po ti, po I di vetë, pa I ke pyta ta jo. A, po, po, që gjë, po. A, po, që të thanë? E, shumë mirë. A, di pëse ka thonë shumë mirë se... Mujnë marrë me nejtë në herë të ti atje. Jo, po, ndoshta kanë thonë që nuk e dija e përjetojmë. Dhe edhe gjeneratat e reja, shkuarje në njerëz dhe të parë atje, e lemoni. Ndoshta që s'ka shumë shpresë. Po, mdoke se kejtë mujnë me shku në herë, veç... Edhe pak edhe komercial kejtë mujnë me shku vetë. Po, jo, ti në fakt, qyshe me ndonë, se ti po thujë normalisht pa e pas kurreshtin e vazhdushme, edhe këtë kurreshtin e madhe me eksploru, me ditë që ka atje, nuk ishe apliku, dhe nuk e kishe shprej haptas këtë idenë me shku edhe me jetu atje. Po, qyshe shetë I jetën atje, sa, se para me ndonë? Në fillim, kam e konë shumë fështirë, se kejtë kënë me duhet me jetu që atë jënë, adinë që se... Se në Mars s'ki oksigen, do më thonë po të vynë një shpije madhe dhe s'ka me oksigen që aty me ena. Do më thonë s'mund është me shku jashtë, pa që është tonë e astronaut suit atin. Edhe vitet e parë du në po shumë konservativ me mujtë me jetu që aty, me pak uj, me pak ushqime, po masën e kur zhvillohet pak që aty, Shumë akullaj ka mu po, edhe gati njës si këtu nështë. Bennet, emri jytë tash me ka shkuar në Mars, je pa isur edhe me një pasaport të... Nasës. Po, të nasës. A muna të regosh se sa ka shpresë që të përjetojmë atë ditë ku njeri parë do të shkel në planetin Mars? Sa vjetë ka me kun? Po, kur do të ndodhë kjo? NASA e ka e planu me një mision për 2026, ka me punu bashkë me SpaceX, adin me Elon Musk, edhe është plani me shku në 2026, për herën e parë.
Ti... Për shqiptarësht, veç s'di që kam u zhvillu që ta me korona edhe kajtë, veç. A ke pasaportën aty? A ke... Si është pasaporta e NASA-s? Po na trego, pa. A ka një dokument, a ka thjesht një formalizim që të është bo, që ka? Digitalo, në s'kom që tu fizikisht, veç e kom digital, po e kom në që telefon. Digital, okej. Po jo, tregom, se Bennet po më intereson shumë, dhe kejtë shikuz, vëta shumë intereson, pse ti është prej e që të koreshtjen tane, edhe që të dëshirin tane me shku me jetu në Marsa, duket pak e rrezikshme kjo punë. Pse me fut vetën një rrezik aq të madh? Se dikush duhet me bo, po edhe... është mami me pas një emri për një shqiptar që të nalë, si naj Amerikanë edhe qka. Jo, ko edhe Amerikanë sa dush. Nuk i di, a je i shqiptari vetëm ti? Po, e di. I vetëm, po. A, i shqiptar së nuk e po. A po vazhdo në lista, a e janë kërkimendet personave tjera? Qitash u kry, edhe dhe qitash s'ko mujt me gjithë një tjerë dhe shqiptar. Po jo, ta zëm, Bennet, po shkon Mars, vendosë është në atë shpinë e madhe, ku ka oksigen mjaftushum, si e paramenon jetën aty, qa kime boti aty? Shumë shkendë, se shumë eksperimente duke me boti që dhe për, pa din, me gjithë sene, ose ka jetë, ose jo, që Mars rover, si është që të nalë qitash me emri janë që dhe, ka me lypër jetë, ose jetë si okonë që të, edhe veç shumë eksperimente, edhe adin me bo ushqime. A po pregatitesh prej tash, si me thonë, a po mësosh prej tash, që si me thonë me u adaptu me jetën atje, a? Edhe pak edhe ku mu pregatit, njerë du të me kry shkollën, po më vështë. Okej, po ke punë, ja. Po, Bennet, a mendojnë që atje do të gjende në shenja të cilat do të mund të mundësojnë jetesën në një planet si që është Marsi? Edhe pse kushtet atmosferike me aqë informata sa kemi janë gati si të pamundshme. Por nga ato informacion me siguri ke hulumtu ti para se të aplikosh, qëfar ke gjithë? A ka mundësi që në 2026, pasi që veqe përmende, të gjinden atje shenja jetën në mënyrë që të mundësojnë jetesën atje? Mu po ndoket po, është pytje ose mujna që të me jetë, ose a mujna me shku. Po? Udna? Po, Bennet, a e kuptove pytje po? A është pytje ose mujna që të me jetë, ose si mujna që të me nejtë? Po, a ka shenja në planetin Mars të cila do të mund të mundësojnë jetesën atje? Edhe pse kushtet atmosferike të regojnë të kundrëtën, që nuk ka shumë shpresë për të. Në Mars ka shumë zalë, se gjatë i heqë s'ka një atmosferë, do më dhonë jetë që të qitarsh s'ka, nështë të, qitarsh që të Mars rover, si e kam që, është të lypër jetë, nështë të mena akullit, përfunit tokët ku mundet me ikonë, veç ku është atmosferë qitarsh, s'mundesh me gjithë jetë shumë kolaj. Veqë në Mars përpa ka pas shumë uj, alja ka uj, po të North Pole dhe South Pole, që të ki shumë borë që tash, edhe që atë mundu me konë jetë për një me, se... Bennet, ti amenton, ta zonë, kur të që kryohet mundësia me shku? Me shku atje, edhe me jetu për gjithmonë, apo me shku atje, me provu... Sa për kurjeshtje. Si me thonë, për kurjeshtje, me qëndru në është ta në i vjetë, edhe me u këthi prapë, këtu në tukë. A keni marrë veshë? Njerës dhe parët... Njerës dhe... Jo, dhe që ta s'ka alja një plan konkret, veç njerës dhe parët duen me ne që të përtojnë vite. Se njerë këna me të që këtë... Adin ushqime edhe kejt duna me qu që aty, edhe tani masa ne kina me qu në 2021 ose pak ma vonë, njerës i ka me ne që aty. Nështë të për tja. Okej. Ti këthejemi pak asaj ku NASA-t ka përzjedhur ty si njërë ndër ata qindra banorët atje. Si kanë shku gjithë procedurat, a muna shpjegosh pak, edhe
si ke konkuru ti, a ke prit që kemë përzgjedhë dhe sa me fat ndjesh je përzgjedhë njërë ndër ta? Qatë konkursi u konë veç një website, një bëpë me lomë një formata, edhe po, nështë ta ki fitu, nështë ta jo, qëto. Po ti pse e përzgjedhë, kur e ke marë pasaportën, qatë thanë? Qatë thonë, congratulations, kam thonë. Okej, e para, po. Po pse të kam përzgjedhë ty, qa ju ke pëlqy? Ju ke pëlqy si djallë, si student, si kureshtar, qa e në qatë do kriterat që i ke pëlqy ti ma shumë se tjertë? Jo, s'okon një konkurs, okon ma shumë si një loteri. A, okej, okay, a, loteri. Aha. Okej. Okay. Po. Tash, a kjeti kontakte të vazhdushme me dikën nga NASA, Bennet? Qësh i morën kontakte të që të ka me adhe? Më falë dhe njerë? Që ta duhet me adhe, alja? Jo, së dëgjova, Bennet, dhe njerë të lutën. Më janë amneja 2 mujë kam me përzgjedhë. Okej, okay. Po ti a je i përzgjedhën, tash, apo? Ti je i përzgjedhën? Po. Në mesin e 100.000 banorëve, edhe nuk e di, ka pas sigurisht shumë konkurenca, po jo shumë interesim. Po, po në këtë dhe 12 milion njerës kanë regjistu, edhe unë një prej 100.000 njerës se mund me shkutën. Qfar kriterë është dashur që të përmbushen për të bërë banë njerën dërë? Pas ka qenë lotari ma shumë, po. Ma shumë lotari, po. Kanë aplikumë ndaj që tip lotari edhe ka pas fat Benetit. Po, se i pritën të shpisë, Benet, qëfar të thanë? A u gëzuna... Se s'ke konkuru edhe për neve, a thanë? Veç u konë për njerë se ju në interesume, për që tha. A kështë jetu vërtet në planetin Mars, Benet? Kur është bolle zhvillume, po. Po jo... Po atje, po. Po pse, Benet? Pse as po të mjafton toka, atjesht po dënë me kontribu për njerëzimin edhe me qenë tjaj që po sakrifikon edhe me provu diçka tre. Pse e bënë, qatë shtyrë me bo këtë, si më thonë, këtë gjest edhe këtë beprim tonin? Se për mu është shumë e rëndësishme që njeri ju sërtë veqë në tokë, se nëse diçka bohet në tokë, për shembull lufta diçka ose diçka ndaj meteorit si për zonë që dhe, tani s'kena mund njerës, tani njeri ju s'ka mund, edhe nëse e kena njeri ju në 2 ose 3 ose 4 planete, tani shumë qanë t'hi për me konsultë. Deri atëherë, deri sa të mundësuat një gjojë t'ju, me siguri që të të mirësh me jetën në tokë, në planetin tokë. Studimet janë primare, pastaj qëfar tjetër, qëfar planesh ke, Bennet? Aja, ke përshtatë studimet, si më thonë, kësoj fushë e paka shumë, a s'ke li të studion? Shkenca kompjuterike, a? Shkenca kompjuterike, po. Po, në qëtartë po studio shkenca kompjuterike, për para veç shkenca me do matematika. Tani, në shpi, ose që po bëjë jashtë shkollës tani, a? Opcionalisht, Bennet, kur kishe mendu, ose kur kishe pas qef me të ofru mundësia me shku? Mrena sa vjetë? 5-10 vjetë. 5-10 vjetë. A menon që, si me thonë, ti e djalliri, jetën për para, po kryin shkollim, edhe po e menon për një të ardhme shumë matë mirë. Si me thonë, si keme u punësu atje, që keme bo atje, si keme kryu familje, si keme pas jetën të ardhmen? Si ka mëndu e ndë? A, si ke mëndu? Letë shkojmë njerë, ma ndë i shojmë, a? Tu po, tu po. Po, zgjedhjet i kitë limitume atje. Që të ka me pasë shumë pu. Zgjedhjet i kitë limitume. Nuk unë është me zgjedhjë shqiptare, për shumë të përgru. Harroje. Qështë kanë që e frimë, harroje atë pu. Jemi vetë një shqiptare atje. Edhe në marsë dhëtë me pasë një qepa përtoje. A, që kjo kje mirë. Mirë, a përshë e po mendon për biznes më sotë? Normal, jo. Tash, a menon me pas një shpitana atje, a menon me tokë, se di që shmonësh me ble tokë, po. Tokë, asë që o tokë, hapsirë.
Ju takon me jetu ke takon. Si banor të parë ju takon me siguri. Mhm. Jo, tregom ku kemi jetu atje. Çat shpinë, po ajo është e përkohshme, mande kemi dal në hise tonë. Po, në fillim kena me jetu hala kejt bashkë, masa ne kena bol van, edhe bol resources, se di fjallin në qip, më falj. Burime, po. Tani mune me mahu shpia tjera, po tani gjdo herë ku po do në me shku jashtë, tani dush me qitë qatë space suit. Kostumin e hapsirës, apo jo? Apo thu space suit? Po, po. Okej. Po. Qysh keni me shku atje, me qfar mjeti, Bennet? Me... Faj qa? Qysh keni me shku prej tokës të Mars? Me qka keni me uthu? Me qka keni me uthu? Po shansë e malle si... Jo, me aeroplan jo, me shansë e malle si raketa s'po vinë prej NASA mo, po raketa po vinë prej SpaceX, prej Elon Musk, ka din? Po. Se që tash SpaceX mundet me malu... Okej, nuk besoj që unise, ha, Bennet? Ha? S'lash mos unise, mos rëtullu me unise. Kthehu Bennet. Ne, morëm Bennet. Rime dhe pak Bennet. E, po, besoj na kthehet Bennet-i edhe njerë, shumë interesant. Po, shumë. Shumë interesant edhe djallë, shumë inteligent. Shumë i mirë, shumë simpatik. Edhe shumë i guxim, shumë bravo i qoftë Bennet-it. Nuk e di për familjen, është një farë lloj sakrifica. Po. Hajde Bennet-i na u kthyllën erë. Bennet, ku të kemi? Po them për familjen, nuk është bashkë e rëndë. Po Bennet. Jo, edhe një 5-6 vjet kësaj dhe është. Okej, okay, tamam, po. Hajde Bennet, po. Ça ndodh, a u ktheve? Është me telefon edhe kur lëviz normalisht. Po. Bennet. Faleminderit shumë po. Që u intervistove prej neve, pranove me na dhënë këtë intervistë. Faleminderit shumë Bennet, ne të urojmë shumë suksese. Edhe dëshirojmë që gjitha ato ëndrat e tua të bëjnë realitet, urojmë që e gjithë ky mision i jote të përmbushet ashtu siç edhe ti e paramendon. Shumë faleminderit. Ki ende shumë punë në tokë, po ti je djalë aq inteligjent sa po don me kontribu përveç këtu në tokë edhe në Mars apo jo, edhe me i përfaqësu shqiptarët. Edhe mirë ke, ndaj çebaptore, burektore, mendoje ndaj biznes, nuk e di. Mundet me ecë atje. Me rezonatin dhe atër. Me rezonatin, mire ka. Delfina. Bennet, shihemi, miru pafshim. Miru pafshim, Bennet. Nështë ta lidhemi prej Marsit, Bennet. Miru pafshim.